duke par një pjesë të, të pranishmëve që janë këtu si përfaqësues të një gjenerate tjetër e cila përjetoi të gjitha zhvillimet e përpara ndryshimeve demokratike, po referohem një fragmenti të gazetës Zëri i Popullit në maj të vitit 1954, kur në Shqipëri erdhi udhëheqësi i Bashkimit Sovjetik. Dhe gazeta shkruante se të vdekurit po kërcenin nga gëzimi dhe lulet atë maj kishin çelur më herët pikërisht për të mirëpritur shokun Krushov. Është i rëndësishëm ky referim sepse në atë kohë Shqipëria me këtë bazë që rihapim sot, konsideroi një avanpost strategjik i Perandorisë Sovjetike përballë Europës Perëndimore dhe këtu në Kuçov ishin sistemuar një numër jo i vogël avionësh bombardues. Po të lexosh planin e deklasifikuar të luftës që qëndronte në sirtarët e Kremlinit, lufta do të niste me bombardimin e Vienës, Stuttgartit, Mëniut, Nurembergut, dy bazave të NATO-s në Danimark, tre bazave italiane në Padova, Verona dhe Vicenza, dhe pjesë e këti operacioni do të ishin edhe avionet bombardus të bazë Kuçovës. Sot jetojmë në një epokë tjetër dhe fatmirësisht Shqipëria gjendet në anën tjetër duke mirëpritur me krenari dhe me respekt aleatët e saj dhe partnerët në një aleancë e cila është në radhë parë një aleancë vlerash në mbrojtje të paqes dhe të demokracisë. Dhe unë jam posaçërisht i lumtur sot që një punë e nisur prej shumë kohësh arriti të përfundojë dhe këtu bashkë me ne janë edhe plot miq, partner, aleat, ndër cilët do doja të falenderoja në mënyrë të posaçme Ministrin e Mbrojtjes Italisë, i cili ka ardhur edhe me disa avion luftarak me vete, dhe nga ana tjetër do doja të falenderoja miqt dhe aleatët tanë të paqëmushëm turq, të cilët për thuaj se tre dekada e mbajtën gjallë frymën e kësaj baze, e cila sot është tërësisht e transformuar dhe gatshme si një bazë e re taktike e NATO-s me një rëndësi që i te kalon kufit e Shqipërisë. Një bazë e cila është një tjetër element sigurie për rajonin ton të Ballkanit Perëndimor, i cili e dim mirë se është një rajon jo i pa rrezikuar nga kërcënimi dhe ambicjet neoimperialiste të Federatës Ruse.
Reaktivizimi i këtij aeroporti ushtarak është njëkohësisht edhe pjesë e ripërtritjes dhe rritjes më tejshme cilësore të flotës sonë ajrore. Dy helikopterët e rinj Black Hawk, si dhe dronët baraktar, janë pjesë e një rritje që do të vazhdojë. Nga ana tjetër, e fundit po jo për ngarancia, dua të falenderoj të gjithë banorët e zonës, të Kuçovës, të Tapis, Dimalit, edhe të Beratit dhe Mëgjër, për durimin që kanë treguar gjatë rehabilitimit dhe rindërtimit të kësaj baze. Por uroj shumë që baza taktike e NATO-s të sjell për ta mundësi të reja punësimi, si edhe mundësi të reja për të gjithë nxjerrin e shërbimeve duke ndikuar në ekonominë lokale. E fundit po, apspak për ngarancia, dua t'i shpreh një falënderim të posaçëm të gjithë atyre që kontribuan, duke filluar sigurisht nga aleatët tanë të NATO-s, me shpresën dhe besimin që kjo bazë e re taktike ajrore NATO-s do të shoqërohet në vitet në vijim nga baza e re detare e NATO-s në Porto Romano, gjë për cilën po punojmë ngushtësisht me NATO-n dhe jemi shumë besimplotë se së shpejti do të mund t'i gëzohemi lajmit të përfshirjes së këtij projekti në planet e aleancës. Falënderim posaçëm dhe një urim për shëndet e për gjithçka udhëzëmra të gjitha forcave tona të armatosura, të gjitha trupave dhe individëve që militojnë në këto forca dhe që dita ditës e bëjnë Shqipërinë më krenare për to dhe janë një arsye më shumë që ne të ndjehemi më krenar për Shqipërinë. Faleminderit.